Kreu i Prokurorisë së Posaçme Altin Dumani ka raportuar përpara Komisionit të Ligjeve lidhur me veprimtarinë e SPAK-ut në vitin 2024. Në fjalën e tij Dumani u ndal tek një sër aspektesh, duke i lidhur edhe me rekomandimet e Bashkimit Evropian. Dumani tha se gjatë vitit 2024 numri i prokurorëve u rrit nga 17 në 20, numri i çështjeve në hetim u rrit me 8% dhe me 21% numri i personave të hetuar. Kreu i SPAK-ut shtoi se rezultati i hetimeve paralele financiare, sekuestrimet arritën në 65.5 milionë euro, një rritje kjo me 60% të krahasuar me një vit më parë, që përfshin para në llogari bankare, transaksione dhe para në kriptovalutë. Sa i takon zbatimit të rekomandimeve të raporteve të Bashkimit Evropian. Rekomandimi i parë parasheh forcimin e hetimeve dhe dënimeve për korrupsion. Gjatë vitit 2024, SPAK konsolidoi kapacitetet profesionale dhe operative, numri i prokurorëve u rrit nga 17 në 20, ushtua ekspertiza e BK-s, si dhe u rritën trajnimet ndërkombëtare, të cilat sollën rritje të efektivitetit të hetimeve për korrupsionin. Kjo u reflektua në rritje me 8% të çështjeve në hetim dhe me 21% të numrit të personave të hetuar krahasuar me vitin 2023. Sa i takon hetimeve financiare paralele, dua të them se në nëntor të vitit 2024 u miratua udhëzimi i përgjithshëm për masat administrative dhe procedurale për kryen e hetimit financiar dhe pasuror në strukturën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, i cili standardizon hetimet financiare dhe i zhvillon ato paralelisht me hetimin penal. Si rezultat u intensifikuan sekuestrimet dhe konfiskimet e aseteve kriminale, duke arritur në 65.5 milionë euro me një rritje prej 60% krahasuar në vitin 2023. Këto përfshin pasuri të paluajtshme, llogari bankare dhe transaksione në kriptovaluta. Kreu i SPAK-ut Altin Dumani, në seancën dëgjimore gjithashtu bëri një pasqyrë të përhapjes së kriminalitetit dhe nivelet të rrezikut që paraqet krimi sipas llojeve. Dumani tha se rrezik të lartë paraqet pastrimi i parave dhe trafiku i narkotikëve, ndërsa një risk mesatar ka trafiku i qenieve njerëzore, por ndikon fshehtësia e kësaj veprimtarie. Referuar matjes së nivelit të riskut sipas veprave penale tregojnë se kriminaliteti me ndikim të lartë ekonomik dhe shoqëror paraqet nivel të lartë rreziku, me tendencë sofistikimi dhe shtrirje të gjerë gjeografike. Pastrimi i parave dhe grupet e strukturara kriminale mbeten në nivel të rrezikut të lartë, duke shënuar rritje progresive të procedimeve, sidomos në funksion të aktiviteteve që burojnë nga trafiku i narkotikëve dhe veprimtaria ndërkombëtare e grupeve kriminale. Ndërkohë, trafikimi i qenieve njerëzore klasifikohet në nivel mesatar rreziku me numër të ulët rastesh, por me potencial rritje për shkak të natyrës së fshehtë dhe transnacionale të veprës. Për sa i përket korrupsionit, Dumani tha se hetimi i tij duhet të jetë prioritet kombëtar, sepse rreziku mbetet i lartë. Korrupsioni cënon integritetin e institucioneve dhe shtetin e së drejtës. Dumani deklaroi se ndikimi i palishëm është aktiviteti më i shpeshtë i korrupsionit. Të dhënat mbi veprat penale në fushën e korrupsionit tregojnë një nivel të lartë dhe të qëndrueshëm rreziku, me tendencë zgjerimi në disa kategori krimesh dhe me ndikim të drejtë për drejtë në qeverisjen publike, integritetin institucional dhe ekonominë kombëtare. Veprat me rrezikshmëri më të lartë rezultojnë pastrimi i produkteve të veprës penale dhe shkelja e barazisë në tendera, të cilat shfaqin rritje të fortë në vitet 2023-2024, duke reflektuar abuzim të vazhdueshëm me fondet publike dhe përfshirje të subjekteve fiktive tregtare në skema klienteliste. Korrupsioni pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike ruan trend të lartë, stabil, duke dëshmuar për hapje të praktikeve korruptive në administratën publike. Ndërkohë, ushtrimi i ndikimit të paligjshëm mbetet një formë tipike e ndërhyrjes në vendimarrjen publike dhe proceseve administrative, duke ruajtur një nivel mesatar rreziku. Veprat e korrupsionit në nivele të larta të pushtetit dhe drejtësisë, përfshirë korrupsionin pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror dhe korrupsionin aktiv pasiv në sistemin e drejtësisë, megjithëse paraqesin një ulje relative në vitin 2024, mbeten krime me rrezik të lartë strategjik pasi cënojnë besimin publik tek shteti dhe sundimi i ligjit. Në tërësi, panorama e nivelit të riskut të korrupsionit përbën kërcënim të vazhdueshëm për integritetin e administrimit publik, konkurrencën e ndershme ekonomike dhe funksionimin e shtetit të së drejtës, duke kërkuar trajtimin e tij si prioritet kombëtar në politikën penale dhe hetimore. Kreu i SPAK-ut foli edhe për presionin ndaj prokurorëve, presionet të cilat Dumani tha se vijnë nga aktor mediatik dhe politik. Mëtej, ai deklaroi se një nga sfidat është ngritja e sektorit të analizës dhe tha se statusi i punonjësve në prokurorinë e posaçme mbetet në nivelin e nëpunësit civil.